Dëftesat e klasës së djetë e dhjetë, një mbëdjeti ka kryesisht me notat mira. Me të mira. Këto rezultate i përkasin të burgosurit Faton Hajrizi, i cili në vitin 2000 ishte burgosur pasi kishte vrar një ushtar rus në Skenderaj. Aja aktualisht vuan dënimin prej 25 vjetësh në burgun e sigurisë lartë në Gërdovës, por familja e ti ka një kërkes për shërbimin korektuasë të Kosovës, në mënyrë që i njëti të përfundoj shkollën aty ku e kishte filuar. Po ashtu kërkojmë këthimin e ti në burgun e Dubraves, ku ka qenë duke vazhduar dhe shkollimin dhe ti mundsojt vazhdimi i shkollimit që do t'i mundsojnë të një rehabilitim më të mirë dhe mundësi më të mira për jetë dhe pas së dënimit. Por kjo nuk ishte hera parë që Airizi ka ndërruar burgun për shkak të kërkesës e ti. Por kjo kërkesa aktuale është tashmë në shqyrtim. Ju njoftojmë se zëtre Airizi me kërkesë të ti është transferuar nga qendra korektuese e Dubravës në burgun e sigurisë e lartë, ndërsa aktualisht është duke u shqyrtuar kërkesa e ti e radhës për të rikëthyër në qendrën korektuese të Dubravës. Ndërko monitoruesit e burgjeve, po thonë se përfitimi i këtyre të mirave varet nga siljet e të burgosurit. Të dhja të cilët kanë alën këndërshtimin ligjen dhe të cilët që cilë janë e buqës e dërimit, do të kënë të qarë që në buën nuk është vend ku i përstohen dëshirët, ku i të gjitha kërkesat, po orë vend ku mirë do të reflektoj e partijet që ka bërë dhe vetër në batë të siljet e mira mund të kaloj nga një burg të adham i tipit të mbyllur në një burg të gjithë e Faton Hajrizit u a kanë drejtuar edhe prezidencës kërkesën për falje të denimit me arsuetimin se ata e në gjendje të rënë shëndetësore. Faton Hajrizit kishtë arritur të aratisët të të herë nga bugjet e Kosovës.